Shikues të nderuar Talpo Televizion ju përshëndes, ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Shqipëria ka patur një përmirësim të shpejtë të sektorit të turizmit pas pandemisë së COVID-19. Eurostat ka bërë një analizë të net qëndrimeve të turistëve në vendet e Bashkimit Evropian, por edhe në rajon ku vëre se Shqipëria ka patur ecurim më pozitive duke u renditur e dyta pas Serbisë. Shqipëria ka patur një përmirësim të shpejtë të sektorit të turizmit pas pandemisë. Eurostat ka bërë një analizë të qëndrimeve të turistëve në vendet e BE-s dhe në rajon ku vëre se Shqipëria ka patur ecurim më pozitive duke u renditur e dyta pas Serbisë. Sipas dhënave të Eurostat, rezulton se në Shqipëri u regjistruan njësi 3.8 milion net qëndrime me turistë huaj në 2022. Kjo tregon se ky sektor është mbrojtje 17.6% në raport me 2019-ën, ndërsa në krahasim me 2021-shin rritja e net qëndrimeve në Shqipëri është rreth 20%. Ndërkohë që Serbia mban vendin e parë duke regjistruar një rritje të net qëndrimeve me të paktën 21.8% në krahasim me periudhën para pandemisë. Malizi, i cili njihet për turizmin, ende nuk ka arritur të rikuperojë humbjet e pësuara gjatë pandemisë dhe rezulton se net qëndrimet janë rreth 8% më pak se në periudhën e para krizës. Maqedonia e Veriut ndërkohë rezulton me shifra edhe më negative. Sektori i turizmit ka nisur pozitiv edhe për fillimin e vitit 2023. Shqipëria ka pritur mbi 833.000 të huaj vetëm në janar të këtij viti, duke shënuar një rekord nivel, rekord nëse e krahasojmë me vitin 2022. Në total janë 379.000 turistë më tepër që kanë vizituar vendin për gjatë gjithë dimrit. Kjo tregon se tashmë nuk është i preferuar vetëm sezoni turistik i verës në Shqipëri, por edhe për gjatë stinëve të tjera. Prodhimi global i kokainës ka arritur niveli rekord në rikthimin e kërkesës pas bllokimeve të Covid. Zyra e OKB-s për drogën dhe krimin në një raport të përgatitur thotë se kultivimi i kokainës u rrit me 35% midis 2021-shit dhe 2022-shit në niveli rekord. Gjetjet sugjerojnë se qendrat të reja për trafikim janë shfaqur në Afrikën Perëndimore dhe Qendrore. Raporti thekson se trafikantët po përdornin më shpesh shërbime postare ndërkombëtare për të çuar drogën te konsumatorët. Evropa dhe Amerika e Veriut janë tregjet më të mëdha për kokainën, e ndjekur nga Amerika e Jugut Qendrore dhe Karaibet. Në Mbretërinë e Bashkuar, raporti thotë se ka patur një rritje të konsiderueshme të konfiskimeve të kokainës në mënyrat e shpejta të paketave dhe postës. Kolumbia ende domino rrugët e trafikimit, megjithatë shtiqet për në Evropë kanë evoluar. Grupet kriminale meksikane dhe ballkanike janë afruar më pranë qendrës së prodhimit për të fituar akses në furnizime. Këtu futet dhe roli grupeve shifolse në trafikun e lëndëve narkotike. Sipas raportit të OKB-s, grupet kriminale shqiptare nisin shpërdarjen e kokainës nga Holanda, ku spikat porti i Rotterdamit. Përdorimi i kokainës krak në trend rritës është edhe në disa vende të Evropës Perëndimore, duke përfshirë Britaninë e Madhe, Belgjikën, Francën dhe Spanjën. Kreu i SPAK Altin Dumani ka raportuar para KLP-s për veprimtarinë e organit që drejton për gjatë vitit 2022. Ai vuri në dukje dhe problemin e çështjeve të mbartura për shkak të mungesës së prokurorëve. Dumani theksoi se me mungesën e theksuar të prokurorëve dhe gjyqtarëve rrezikohen hetimet e nisura nga byroja kombëtare e hetimit. Një ndër arsyet e mungesës është vettingu ndaj tyre, ku një pjesë e gjyqtarëve nuk e kanë kaluar dhe janë shkarkuar nga detyra. Një problematik ngele situata përsa i takon çështjeve të mbartura, ka një numër të konsiderueshëm të çështjeve të mbartura nga vitet e tjera dhe ky është problemi që prokurorët duhet të përballen dhe të japin zgjidhje. Realisht kjo është një problematik. Në funksion të kësaj kanë bërë takime me prokuror duke evidentuar problematikën dhe për të parë mundësitë reale se si mund të shkohet në përfundimin sa më shpejt të hetimeve, por jo në kurrizë të cilësisë. Mungesa e ambienteve dhe zyrave ku ne ushtrojmë funksionet është një tjetër problem. Kemi një situatë alarmante. S'kemi zyra për prokuror, sidomos për hetues të byrosë kombëtare të hetimit. Kemi shumë prova në një mjedis shumë të kufizuar, rrezikojmë të prishim ato, ka thënë Dumani. Komisioneri shtetëror ka renditur disa nga problemet që shoqërojnë procesin zgjedhor në Shqipëri. Në një tryezë me temë mbrojtja e integritetit zgjedhor në Shqipëri, ky i fundit tha se partitë politike duhet të garantojnë që kandidatët e zgjedhur për të kandiduar në zgjedhjet vendore të 14 majit duhet të jenë kandidatë pastër dhe pa rekorde kriminale.
Komisioneri shtetëror Ilirian Çelibashi ka renditur disa nga problemet që shoqërojnë procesin zgjedhor në Shqipëri. Në një tryezë me temë mbrojtja e integritetit zgjedhor në Shqipëri, ky fundi tha se partitë politike duhet të garantojnë që kandidatët e zgjedhur për të kandiduar në zgjedhjet vendore të 14 majit duhet të jenë kandidatë të pastër pa rekorde kriminale. Zgjedhja e kandidatëve të papërshtatshëm me rekorde në shkeljen e ligjit do të çonte në pasoja si korrupsioni dhe nepotizimi. Thelbësore është që kandidatët do t'u paraqiten qytetarëve të jenë individ të përshtatshëm me integritet, që të shërbejnë interesave të zgjedhësve. Një kandidat i përshtatshëm zotëron kualifikime, zotësitë dhe atributet e nevojshme për të mbajtur poste publike. Janë individ që kanë një histori të dëshmuar të sjelljes së tyre etike, integritetit dhe respektit për shtetin e së drejtës. Dikush që është i aftë të marrë vendime që të ndihmojë dhe bashkëpunojë me zgjedhësit, zgjedhja e kandidatëve të pastër ligjërisht është thelbësore për funksionimin e duhur të një shoqërie demokratike. Zgjedhja e kandidatëve të papërshtatshëm me rekorde të shkeljes së ligjit, veçanërisht në atë penal, mund të ketë pasoja të rënda për procesin demokratik. Zgjedhja e kandidatëve të papërshtatshëm mund të çojë në një sër pasojash të rënda për fshirë korrupsionin dhe nepotizmin. Çelibashi nënvizoi se kandidatët të cilët nuk kanë aftësitë duhura për të përfaqësuar qytetarët, duke u përfshirë në aktivitete që bien ndesh me ligjin, do të rrezikonin integritetin e zgjedhjeve dhe do të minonin legitimitetin e tyre. Komisioneri bëri thirrje të treguhet kujdes me të dhënat e qytetarëve në zgjedhje. Përfaqësuesi i lartë i BE-s, Josep Borrell, ka mohuar të ketë një ankesë për sankcionimin e shtetasve shqiptar nga Unioni dhe konkretisht për kryedemokratin Sali Berisha. I pyetur nga gazetarët në konferencë, Borrell tha se nuk ka një propozim të tillë nga ana e Bashkimit Evropian. Nga pikpamja jone, vetmja gjë që mund të themi është që ne i marrim vendimet për sanksionet e Këshillit dhe këto janë pjesë e politikës së jashtme dhe sigurisë, por me sa di unë, nuk kam asnjë informacion për propozim për sanksione për qytetarët shqiptar, u shpreh Borrell. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Plani i presidentit të Francës Emmanuel Macron për të rritur moshën e pensionit nga 62 në 64 vjeç ka shkaktuar shumë pakënaqësi në popull, ku mijëra njerëz janë bashkuar një greve barkombëtare. Ndryshimi propozuar kërkon që punëtorët të paguajnë më shumë në sistem dhe nuk marrin dot pensionin e plot në moshën 64 vjeçare pa punuar 43 vjet. Macron e cilëson këtë reformë si të nevojshëm për ta bërë ekonominë franceze më konkurruese. Megjithatë, sindikatat e kanë kundërshtuar dhe cilësuar si një reformë si mohim të demokracisë. Kjo grevë në Francë ka shkaktuar ndërprerjen e transportit publik, grumbullim plerash në Paris dhe përplasje të shpeshta me policinë. Macron mund të përdorë fuqinë e tij të veçantë kushtetuese për ta kaluar projekt ligji në parlament pa votim, por ai mund të përballet me sfida ligjore. Pavarësisht protestave, një sondazh tregon kundërshtim të gjerë ndaj projekt ligjit të pensioneve. Hakerët rusë duke se po përgatiten për një val të re të sulmeve kibernetike ndaj Ukrainës, përfshirë të sulme me virus që koordinojnë organizatat që shërbejnë si linja furnizimi për Ukrainën, u ka thënë një raport të fundit të Microsoft të publikuar më 15 mars. Raporti i autorit të cilit është ekipi për siguri kibernetike i gigantit të teknologjisë ka paraqitur disa zbulime të reja se si hakerët rusë operuan gjatë konfliktit me Ukrainën dhe se çfarë pritet të ndodhë në të ardhmen. Që nga janari viti 2023, Microsoft ka vëzhguar aktivitetin kërcënues kibernetik rus, që është duke u përshtatur me qëllim që të rrisë aftësinë shkatërruese të grumbullimit të inteligjencës në Ukrainë dhe të aseteve civile dhe ushtarake të partnerëve të saj, thuhet në raport. Një grup duke se po përgatitet të rinisë një fushat shkatërruese. Gjetjet e ekipit të Microsoft vinë në kohën kur Rusia po dërgon trupa të reja në fush betejë në lindjet e Ukrainës, sipas zyrtarëve perëndimor të sigurisë. Ministri i Mbrojtjes së Ukrainës, Oleksiy Reznikov, muajin e kaluar përlemëroi se Rusia mund të rrisë aktivitetin e saj ushtarak pas nisjes së pushtimit të Ukrainës më 24 shkurt 2022. Ambasada ruse në Washington nuk ka dashur të komentojë për këtë gjetje. Korea e Veriut ka lëshuar një raketë balistike në det midis gatishullit korean dhe japonis, vetëm disa orë përpara se presidenti i Koreas së Jugut të shkonte në Tokyo
për të marrë pjesë në një takim të nivelit lart ku pritet të diskutohet mbi mënyrat për të kundur përgjigjur ndaj veriut. Korea e Veriut ka hedhur raketa të shumta këtë javë, ndërsa Korea e Jugut dhe Shtetet e Bashkuara kanë bërë stërvitje të përbashkëta ushtarake në Pyongyang, i cili dënon si veprime armiqësore. Në një deklaratë, ushtria koreane jugore tha se Veriu kishte lëshuar të paktën një lloj rakete balistike të panjohur në brigjet e tij lindore. Edhe qeveria japoneze konfirmoi hedhjen e raketës dhe roja bretetare e Japonisë vlerësoi se ajo mund të ishte një armë me rreze të gjatë veprimi, si raketat balistike ndërkontinentale. Presidenti koreano jugor Yoon Suk-yeol do të shkojë në Japoni për takimin e parë të këtij niveli me kryeministrin Fumio Kishida në më shumë se një dekadë, pjesë e një përpjekje për të kapërcyer mosmarrveshjet historike, politike dhe ekonomike në emër të një bashkëpunimi më të mirë për të kundër përgjigjur Koreas së Veriut dhe sfidave të tjera. Disney ka njoftuar se ata do të mirëpresin mysafirët në ishullin e tyre të ri privat në vitin 2024. Bëhet fjalë për Lighthouse Point, i cili do të jetë ishulli i dytë privat për Disney, të cilin ata po e hapin pas suksesit të Castaway Cay. Të dy ishujt janë në Bahamas dhe do të shërben ekskluzivisht nga lundrimet e Disney. I shpallur për të parë në vitin 2019, të ftuarve do të jepet akses në një plazh të madh familjar me aktivitete dhe aventura për çdo grup mosh. Ato përfshijnë tregime për fëmijët dhe përvoja me personazhet e tyre të preferuar të Disney-t, ndërsa një plazh ekskluziv për të rriturit me një zonë ngrënie të dedikuar do t'u japë prindërve mundësinë për të pushuar. Të rinj gjithashtu mund të argëtohen nga një pavion lojrash, një fush volejbolli dhe një grop topi, ndërsa do të ofrohen edhe mjete ujore dhe bicikleta me qira. Fëmijët e moshës 3-12 vjeç do të kenë akses në një klub me temë fëmijësh të drejtuar nga këshilltarët e linjës së lundrimit Disney, duke ofruar sërish prindërve pa kohë vetëm. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ndajemi këtu, mirupafshim.